Sa përqind është rrit hyrja e qumshtit plur në Kosovë gjatë vitit 2025? Unë kam vetëm 2 analiza që i kom shiku për qëllim të emisionit. Në vitin 2022, kjo është e vitin 2025, në vitin 2022 ka qenë rreth 600.000 kg, në vitin 2025 ka kalu mbi 1 milion kilogram importi. Mirë, po në vitin 2025... Kemi përcaktuar më muj dhjetori, nëse zgaboj është 22.69%. Janari dhe marsi është pika kulminante, kur është importi mirë, po çmimi ngrasim me qumshin e frezë vendor, dhe më thonë, kur është shëndru qumshi plor në qumsh të lëngshëm, ka dalë ma lirë se sa çmimi i fermës vendor, dhe kjo normal që ka stimulu vlerë importin e ati qumshti. Nuk është vetëm qumshti pluhur problematika. Problematika janë edhe komponentat të tjera, qysh është vaji i palmës, i cili përdoret në mënyrë të pakontrolluar, ne nuk po thëna me ndalu vajin e palmës, sepse përdoret në tregun evropian lejohet. Po industria aktuale përpunuese në Kosovë, si mbas të dhënave në regjistrin e Agjencionit të Ushqimit dhe Veterinës, kanë destinim dhe janë të certifikuar vetëm për përpunimin e qumshit freskët, jo komponentave të tjera. Madje, ata në shumicën e rasteve edhe nuk deklarojnë përqindjen e saktë të përbërjes së yndyrës bimore që përdoret në produktet e qumshit. Problem tjetër përveç vajit palmës është edhe hira pluhur që përdoren, edhe stabilizator të tjerë që përdoren, e të cilët në etiket nuk figurojnë.